Mirë, jemi përsëri bashkë, do të shkojmë në një lidhje direkte në serinë e Partisë Demokratike me kolegun Ardit Hoxha, i cili na dëgjon në këtë moment. Ardit, ka përfunduar konferenca e Berishës, teksa gjithashtu bëhet gati gjithçka për të nisur edhe pasdite me atë tur dëgjesash që kanë përshtypjen nis nga sot apo jo? Në fakt, Sidorela, ditën e sotme në orën 18:00 do të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, është organi më i lartë vendimtarës i partisë mes dy guvendeve sigurisht dhe vjen dy ditë mbas mbledhjes së kryesisë ku janë diskutuar variantet e të protestuarit që kanë ndërmend të organizojë dhe të ndërmarrë Sali Berisha dhe grupi i rithemelimit që ai drejton. Në fakt, gjatë konferencës së sotme zoti Berisha në fakt nuk është dha shumë detaj sa i takon vendimarrjeve që do të përcaktohen në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të ditës së sotme, por gjithashtu as për aksionin opozitar, edhe pse theksoi që tashmë protesta sipas tij kanë nisur dhe nuk do të ndalet më, por pa dhënë shumë detaje, do të mbetet për të parë dhe për të ndjekur deri në fund mbledhja e Këshillit Kombëtar, për të mësuar se si do të veprohet, cila nga variantet do të ndiqet, sigurisht do të ketë një tur tur dëgjesash ashtu si kundër ti e theksove në fillim, por më interesantja për të zbuluar gjatë ditës sotme do tjetë se cilin metod të protestuari do të ndjekin demokratët që mbështesin zotin Berisha. Ato që është artikuluar nga sekretari për gjithshëm Flamur Noka, pra me mos bindjet civile dhe deridiku protestat të dhunshme, apo një variant tjetër i të protestuarit në mënyrë më pajsore, por në ko më të shtrirë, pra protestat të gjata dhe pajsore. Mbetet për të parë këto variante, edhe pse ka pasur disa diskutime apo propozime edhe të tjera për te i këtyre dy modeleve kryesore të protestuarit, nëse mund ta them kështu. Ndërko, për te i këtyre çështjeve, zoti Berisha është ndalur dhe ka komentuar edhe një tjetër tem që vjen sërish nga Spaku, por këtë herë jo për të dhe për zotin Maltezi. Lidhemi për sëri bashk për pak sekonda, sa po të... Okej, okay, je gati, tani je gati, ndjesë, i kupam jardi, tani të shoh. Po. Tema tjetër për cilën u fol kishte të bënte me? Okej. Po thoja, zoti Berisha komentoi se vendimin e sekuestros që SPA ka vendosur për biznesmenin Pullum Gjoka, të cilin e anashkaloi ose nënvlersoi si vendimarrje të SPA-ku, duke thënë që nuk mund të krahasohet një vendosje sekuestros për pronat e biznesmenit Pullum Gjoka me ato që është bërë ndaj dhëndrit të tij Jamar Bërmaltezi, pasi bëri krahasimin kohor, nëse sipas zoti Berisha për biznesmenin Gjoka u mor më shumë se 2 apo 3 javë ko që të merre një masë e tillë për dhëndrin e tij, Jamar Maltezin, një gjë e tillë u bë vetëm brenda 24 orësh, çka tregon sipas zotit Berisha. Derisa për zotin Pullum Gjoka tha ai u prit 2 muaj që të nisej sekuestroja dhe madje janë sekuestruar pronat e familjes së tij dhe jo ato çka do duheshin vërtet të sekuestroheshin. Po, ishte kjo pjesë e konferencës. Në një moment të caktuar Ardit, në mos gaboj, ke qenë i vetmi gazetar që e ke pyetur Berishën për Metën. Në fakt edhe ditë në dieshme Berisha u shpreh se për herë të fundit ka folur me Metën ditën e shtunë kur ka ndodhur edhe ndalimi dhe arrestimi i zotit Jamar Bërmaltezi, madje u bë me dije dhe masa që SPAK bëri si kërkesë ndaj gjykatës për ish-kryeministrin Sali Berisha. Pas ditës së shtunë ai nuk ka folur me Metën. E bëj këtë pyetje për shkak të disa aludimeve në studio të ndryshme televizive ku flitet se Meta mund të jetë larguar nga vendi. Cila ishte përgjigja konkrete që dha Berisha për këtë? Në fakt, zoti Berisha për këtë çështje ishte fjalë pak, u përgjigj shumë shkurt, duke theksuar se ai komunikimin e fundit e ka bërë ditën e shtunë, pasi ishte vijimi në fakt i një pyetje të mëhershme të një kolegu që kërkoi nga zoti Berisha të dinte nëse kishte akord me aleatët për te grupit të rithemelimit për këtë aksion opozitar të ri me protesta dhe deri diku me mosbindje civile. Në këtë pikë zoti Berisha kur unë pyeta nëse ka pasur dakordsin apo ka pasur një komunikim me zotin Meta, tha që akordi ka qenë para prak, pra ishte diskutuar edhe më herët me Ilir Metën për të bërë protesta dhe për të reaguar në këtë formë ndaj qeverisë, kështu që nuk është se dha shumë detaje për te asaj që deklaroi mbrëmjen e dieshme në fakt në një emision televiziv zoti Berisha, dhe siç e thash ishte fjalë pak dhe shumë i rezervuar. Falenderoj Ardit për të gjithë sqarimin sa i takon të gjithë konferencës në fakt të Berishës.